Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesën se bëhat e Sopjani. Dhe ju kujtohet në orën e kaluar, në lëndën shkathësi për jetën, se çfarë kemi mësuar? Ju lumt pra, atëherë kemi mësuar për kursimet brenda familjes tonë. Dhe besoj se të gjithë e keni kryer aktivitetin, apo? Shumë bukur. Atëherë, ne sot prap do të bëjmë ushtrime se si të kursej. Dhe do të krijojmë dialoge shumë interesante dhe disa lojra të vogla skenike. Prandaj, loja skenike nuk është në tekstet e juaja dhe juftoj që të ndiqni me mua. E pra mësueses, atëherë juftoj që të jeni të gjithë me mua dhe të shikojmë se si mund të krijojmë një dialog mbrenda familjes dhe të kemi një mirëkuptim mjaft interesante. Atëherë, planifikimi familjar. Në fotografi po shohim ju lumt pra nanën me dy fëmijë. Dhe imagjinoni se çfarë mund të kenë biseduar këta. Atëherë, ne duke analizuar figurat, do të krijojmë një dialog mes tyre. Dhe kush do ta filloj dialogun? Kush po mendoni? Ai filloj me nanën? Bukur shumë. Atëherë, shikoni se çfarë propozon nana. Fëmi, a pajtohani që skijimin ta planifikojmë në këtë vikend? Dhe do shohim se si do të bashkëbisedojnë dy fëmijët. Rina, po mami, edhe unë pajtohem, mezi po e pres ditën kur do të nismi për të skijuar. Dhe do shohim se çfarë do t'i thotë djali. Mali, po mami, ne pëlqejmë skijimin në malet tona të sharrit e kodrinat e bogës e të rrugoves. Dhe, a është një dialog i mërfill dhe i mirë për këta dë fëmijë me nënën? Po, bukur shumë. Dhe, po besoj se edhe ju kështu planifikoni me nënën, me babajnë, me gjyshen, me këdo ju që jeni afër jush. Dhe, një planifikim i mirë, një planifikim i mbarë, dhe me kohë dhe të gjithë që pajtohen, do të jetë gjithçka e mrekullueshme. A pajtoni edhe jo? Po, bukur shumë. Atëherë mësueses, vazhdojmë. Shiko figurat dhe analizo dialogon. E kemi një pikë pyetje dhe kemi prindrit me një djalë. Do shohim pastaj se çfarë kërkon dhe çfarë bisedojnë. Babi, pas blerjeve të gjërave ushqimore dhe higjienike, unë vetëm dua që të planifikoj për festën e ditëlindjes sime. Atëherë, këtë kishte këtë dëshirë. Po, çfarë do t'i thot babai tash? A do t'a përkro dhe a duhet t'a përkro? Mirë atëherë, do shohim se çfarë do t'i thot. Mali, kur u rritet te që të planifikosh për festat dhe blerjet tona në familje? Ti ende je i vogël, ti ke për detyrë të mësosh dhe planifikimet brenda familjes i bëjmë unë me mamin. Do shohim edhe nëna çfarë i tha e pastaj do analizojmë. Mali, mos u brengos, se unë me babin e dim se si ta organizojmë festën tënde. Po ju pëlqen? Po, kush e ka me të drejt në mesin e këtyre dialogu që po zhvillohet? Mali vogël, bukur shumë, por gjithmonë fëmijet kanë të drejt, apo? Po, shikoni dialogën e babajt bashkë me malin, kur i thotë se ti je i vogël dhe nuk mund të planifikosh blerje tona. Ashtë e vërtetë se është kështu? Po, kush po më thot? Jo, të gjithë po më thoni. Interesant, pra. E mësueses, është mirë edhe pse jeni të vegjël, edhe shumë të vegjël, dhe mendoni për gjërat e mëdha, sepse vetëm magjia e mendimit juaj, idejtë juaja që i keni briljante, atëherë ju jashtoni lezetin familjes. Prandaj, është mirë
që të gjeni një gjuhë të mirë bashkë me mamin dhe bashkë me babin. Apo? Mirë shumë. Po, a keni hasë ndonjëherë edhe ju në kundërshtim me prindrit, sikur se mali? Shumë shpesh. Jo, dikush më thotë. Mirë atëherë, tash ne po e dim se ne duhet të planifikojmë dhe të shkëmbemi ditë bashkë me familjarët tonë. Po mi mësuesës, e mbajtët mend rastin e parë dhe rastin e dytë. Tash, cila nga rastet kishte të drejtë për vendimet, planifikimet në familje? Rasti parë, kur nëna dhe fëmijët planifikuan bashkë për skijem, dhe rasti dytë, kur prindrit planifikojnë, vendosin çfarë duan ata, por jo edhe fëmijët. Atëherë mësueses, cili rast ka të drejtë për vendimet, planifikimet në familje? Rasti parë, të gjithë po ma thoni, rasti parë. Atëherë në mësueses, rastit të parë, doja bëjmë një tik. Ashtot pra ju lumt, sepse gjithmonë duhet të planifikojmë bashkë me familjarët tonë. Dhe jo të gjithë të vendosim për ne, apo ju lumë datë herë. Mirë, bukur shumë, dhe kemi këtu një fotografi që na fletë shumë në anën e majtë, por kemi edhe një fotografi në anën e djathë, që edhe aty kemi shumë diçka, shumë çka që ne kuptojmë. Pra ne rritemi, planifikojmë dhe kursejmë së bashku. Atëherë, përmes këtyre dy fotografive, në anën e majtë dhe në anën e djathtë, ne kuptuam shumë gjëra. Dhe e di se ju po rriteni bashkë me familjarët duke planifikuar dhe duke organizuar gjëra interesante. Dhe ju uroj rritje të mbarë dhe të keni sa më shumë planifikime dhe kursime në familjet e juaja. Shëndet dhe dashuri për të gjithë. Mirupafshim!